E nisim me gazetën Panorama, kryeartikulli i saj për ditën e sotme, shpronësimet, masa e kompensimit, lista me pronarët që përfitojnë. Fondi, protestat masive dhe të shtuara në harkun e më shumë se një viti kundër ndërtimit të rrugës Thuman-Kashar, kanë bërë që qeveria të dyfishojë masën e kompensimit për banorët e prekur. Me një vendim të Këshillit të Ministrave, 485 banor, shtëpit e tokat e të cilve preken nga projekti, do të përfitojnë mesatarisht 2.3 herë më shumë. Gazeta Panorama publikon emrat e përfituesve bashkë me vlerën monetare për secilin. Në faqen 11 lexoni më shumë. Spak, një hap larg arrestimit të Berishës, miratohet me 6 vota dhënia e autorizimit, që ndodhi në 4 orë debat në mbledhjen e këshillit. Ali Beaj bashkon votat me Partinë Socialiste, pas 21 dhjetorit, Spak vendos për formën e arrestit. Opozita rrethon kuvendin, Lubonja duan eliminimin politik të Berishës. Kuvendi i hoqi imunitetin, Berisha mesazh Ramës, të ka ardhur fundi, gjej vrim miu ku të futesh. Opozitat e enten protest para parlamentit, ndërsa më 27 dhjetor të gjykata e lartë. Ty mueset, deri në 60 ditë për jashtim, nis ndëshkimi i deputetve. Situata ekonomike, Sejko, mbrojtja më e mirë e fuqis blerse të familjeve. Ish krye gardisti, kujtimet e peqit në varrimin e Mehmetit, mungoi e shoqja Fiqreti. Në fillim i bindi që të merrte votat e më pasi arrestoi. Kurthi i Enverit për grupin e deputetëve opozitar më 1946-ën. Eliminimi i seancës së parë i opozitës së parë shqiptare. Nga profesor doktor Elmas Leci. Në rubrikën e opinioneve, një shtytje për zgjerimin nga Ditmir Bushati. Furtuna represive e diktatorit për të ndalur opozitën është një tjetër opinion nga ndriçim Kulla. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës Panorama për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta shqiptare. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, çdo javë protest para kuvendit. Berisha lajm hesapet me Ramën. Ish kryeministri paralajmëron miting para gjykatës lartë më 27 dhjetor, të njëjtën që vjen të gjithë para parlamentit monist. E pat që 43 deputet parlamentin e krimit e futën në ilegalitet. Juftoi në protest për demokracinë. Këshilli i imunitetit pro autorizimit të arrestimit për Sali Berishën, Ali Beaj bashkon votat me Partinë Socialiste. Vendimi kalon në seancë plenare, debate mes prokurorëve të SPAK dhe avokatëve. Berisha shkeli masën e sigurisë. Alarmi i OBSH, Shqipëria në prag epidemie të fruthit, bie në 75% mbulimi me vaksina, Ali Mehmeti duhet ndërgjegjësi. Korrupsioni, Birn, në 2023-shin u shënua numri më i lartë i akuzave penale ndaj zyrtarve dhe ish-zyrtarve. Procesi kyç i vettingut të zyrtarve të sistemit të drejtësisë po i afrohet fundit. Rrëfimi, dëgjuam britma dhe përplasje në murin e gabinës së tij. Çfarë ndodhi para se azilanti shqiptar të gjende i vdekur? Ngjarja në vitin 2021, vrau Florenc Kovacin dhe i plagosi vllain, prokuroria e Elbasanit kërkon burgim të përjetshëm për Ardit Hidën. Dosier nga Fatos Veliu, Hasan Dosti, më mirë një Shqipëri komuniste se sa rreziku i mos ekzistencës së Adheut. Kërkesat ishte për ndjekurit, lista e re me emrat e 15.000 përfituesve.
Në rubrikën e opinioneve të ditës nga ndriçim kulla, fortuna represive e diktatorit për të ndalur opozitën. Nga Gjergje Rebara, si e paguan shqiptarët borxhin publik? Ishin në titujt kryesor të faqes së parë të gazetës shqiptare për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Telegraf. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, ja skema e re e punësimit me mësuesit në dispozicion. Udhëzimi i ri, nisë emërimi i mësuesve në dispozicion me kontrat pune deri në përfundim të vitit shkollor, si pas numrit dhe profileve të përcaktuara. Njoftimi për mësuesin në dispozicion për institucionin, oraret, lëndët dhe detyrat javore. Zbardhen datat paraprake për provimet e maturës 2024. Kuvendi i 7 i shoqatës Labëria nderi i kombit, nga data 16 deri në 17 dhjetor 2023 në qytetin e Tepelenës, të stolisur si për fest, zhvilloi punimet kuvendi 7 i shoqatës atdhetare kulturore Labëria. Bashkia e Tepelenës priti qindra delegat nga treva e Labërisë, Kosovës, Maqedonisë, Malizi dhe Çamëria. Këshilli mandateve me 6 vota pro të majorancës dhe Alibejajt i hapet rruga autorizimit të kuvendit për arrestimin e Berishës. Opozita reagon, protesta ndez paqësisht Tiranën para kryesisë së kuvendit, rilindja vrau demokracinë, shqiptarët po largohen. Fitim Çaushi, kënga labe e patjetërsueshme dhe hyjnore. Vaso Tole, mercenari pa korrigjueshëm, ngriti odat e ISO polifonis si ushtar i Vorio e Pirit. Aktualitet, Edi Rama, Shqipëria gati për BE, kemi 50% të kapaciteteve. Presidenti Begaj i dorëzon pasaportat diplomatike kombëtares, Shaip Kamberi, deputeti Preshevës, shqiptarët marrin një mandat. Nisma e Bashkisë Tiranë, dhurata për fëmijët e familjet në nevojë. Kronike ditës, zbardhet gjyqi më i madh në Belgjik për përgjimet me 129 të pandehur, me shtyre shumë shqiptar, ja mesazhet në Sky ECC. Fondet inceneratorët do djegin edhe 12 milion euro shtesë në 2024. Rritja e taksave për të vetë punësuarit, nga 1 janari 2024, profesionet e lira do përdorin për deklarim formularet ekzistues, lista me shërbimet që do tatohen, zbritjet dhe parapagimet si pas ligjit të ri. Dosier dhe histori, në 111 vjet shtet, Shqipëria numëron 33 kryeministra, ja renditja si pas jetë gjatësis nga Mehmet Shehu deri më sot. Bexhet Rapaj, heroi i popullit Alidemi, trim i etur për liri. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf, për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Fjala. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, 33 vitet politik të Berishës shuhen në 13 sekonda. Ish kryeministri në protest dhimbjeje. Me një votim sa për procedurë që zgjati 13 sekonda, 6 antarët e këshillit të mandateve, 5 të Partisë Socialiste dhe Enkeleda Libeja i Partisë Demokratike votuan pro heqjes së imunitetit të Berishës. Tashmë pritet vetëm formalizimi në parlament dhe ish kryeministri rrezikon arrestin në shtëpi ose arrest me burg. Orët e debatit të zjartë dhe përplasja mes avokatëve të Berishës dhe dy prokurorëve të SPAK. Në suplementin histori, Andrej Sakharov, qëndresa ndaj dhunës ushtarake sovjetike. Koment antikuar dhe katunar nga Kastriot Kotoni. Silvinjo bëhet shqiptar, presidenti Begaj i jep pasaportën. Analiza përse fitoi sërish partia e Vučićit në zgjedhjet e Serbisë.
Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Fjala për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme është gazeta Dita. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, heqja e imunitetit, një qeli për Saliun. Çfarë ndodhi dje në Këshillin e Mandateve dhe jashtë parlamentit? Pse dita e djeshme u konsiderua funerali politik i një cubi ende të pandëshkuar? Përpjekja e tij për të shantazhuar drejtsinë dhe shtetin ligjor në rrugë ka qenë imuniteti vetëm i tij këto 33 vjet. Dhe ky imunitet i ra. Në krah të tij ishte vetëm vajza me 100 petrita. Raiffeisen Bank në listën e zez, del paketa 12 e sankcioneve antiruse, banka e njohur që operon edhe në Tiranë, shkaku i vonesës së sankcioneve të reja, hezitimi i Austrisë dhe roli i bankës, çfarë raportoi dje Financial Times. Ujësjellësi i Himarës, protesta kundër projektit për devijimin e lumit të Shushicës, kundërshtitë e banorëve. Në brendësi, korrupsioni, një histori e shkurtër e 2023-shit. Analiza rastet. Opozita që presim nga brenda së majtës, letrat e lexuesve. Rubrika e shëndetit, çfarë është kanceri i fshikzës, si ta dallojmë në shenjat e para, këshillat e ekspertëve. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Dita për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme është gazeta Sot. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, Arben Kraja sqaron deputetët se sa vite burg rrezikon Sali Berisha në bazë të akuzave aktuale. Ja çfarë tha prokurori i SPAK që ka qepur dosjen e aferës Partizani. Samir Mane hyn në politik, Baton Haxhiu paralajmëron futjen e biznesmenit oligark në krye të së djathës. Meta Kryemadhi, Petrit Vasili dhe Endrit Brajmlari janë shpallur non grata nga SBA. Kush është deputetja që është rrahur nga Monika brenda partisë pas konfliktit për motive të dobta? Idajet Beqiri nxjerr detajet e forta. Spartak Ngjela jap se pas goditjes së Sali Berishës duhet të përgatitet për ditë të vështira edhe kryeministri Edi Rama. Si po nis të zbatohet plani i madh amerikan që do të ndryshojë plotësisht Shqipërinë. Ja dy dosjet në SPAK që po terrorizojnë Edi Ramën dhe familjen e tij. Prokurorët special bashkëpunim me SBA, Gjermaninë, Holandën, Belgjikën, Spanjën dhe disa vende të tjera në Afrikë për të zbuluar korrupsionin kryeministror. Këshilli mandateve i hap rrugën SPAK për arrestimin e Sali Berishës, Ali Behaj bashkon votën me 5 deputetët e Partisë Socialiste të enjten votimi në kuvend. Prokurorët marrin me vete një karrocë me dosje. Komisionet parlamentare nisin shqyrtimin e ndryshimeve në ligjin për komisionet hetimore, reagon e revoltuar opozita, hyn në fuqi dhe masat e ashpra ndëshkuese ndaj deputetëve rebel që shkaktojnë kaos në kuvend. Dështon protesta e rithemelimit, thirrjes së Berishës i përgjigjen vetëm një grup njerëzish dhe vajza e tij Argita. Ish kryeministri braktiset nga aleati i tij Ilir Meta. Gazmend Bardhi me grupin e tij në panik pas ultimatumit amerikan fillojnë të tërhiqen nga pozicionimi pro Berishës. Në rubrikën koment dhe analizë nga Skënder Kapiti, rithemelimi, lëvizje kundër revizionistëve në Partinë Demokratike dhe kundër rrezikut perëndimor. Nga Edlira Devolli, perdja ra në hyrje të ish blokut komunist. Të tjerë tituj nga rajoni dhe bota, një marrëveshje mes Izraelit dhe Hamasit mund të arrihet së shpejti, SBA lëviz fijet në prapasken, futet në lojë edhe CIA, çfarë fshihet pas takimit sekret të William Burns me Mossadin. Fitoria bindshëm e Vučić mund të fusë në kaos Beogradin, opozita serbe zbret në shesh, kërkon anullimin dhe përsëritjen e zgjedhjeve, nis greva e uris dhe shpërthejnë protestat.
Kaos total në Kiev, kryqëzohet presidenti Zelenski, zbardhen detajet tronditse, si e përgjonte fshehur njeriu që mund t'i rëmbej postin, ja çfarë u gjet në zyrën e tij. Nxehen gjakrat në detin e Kuq, sulmet e një pasnjëshme ndalojnë dërgesat e naftës, tronditet tregu i arit të zi, çmimet në qiell, ja pse gjithçka varet nga lëvizjet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Sot për të kaluar tani te botimi mbretresha e shëndetit. Lexojmë disa nga titujt kryesor të kësaj gazete: Metoda e fundit, operacioni metabolik, si kurohet përfundimisht diabeti. Kirurgjia metabolike, e njohur edhe si kirurgjia e sheqerit apo diabetit, është trajtimi i sindromës metabolike e cila manifestohet me obezitet, diabet, kolesterolin e lartë dhe hipertension. Doktor Shefqet Delialisi, a është e vërtet se diabeti bëhet shkak për prerjen e këmbëve? Profesor Doktor Kim Drasa, a është seksi i rëndësishëm në një lidhje? Doktor Recep Sinani, metodat për trajtimin e kapslëkut. Disa ilaçe bimore për gurët në veshka nga profesor doktor Sabri Telaj. Doktor Ysni Dangshi, humbja e shijes dhe aromave, mënyrat si t'i rifitoni ato, ushqime që ndihmojnë ndaj ankthit, problemi zakonshëm për shumë njerëz. Teknik radiologi Suf Ferizoli, osteoporoza, patologjia e heshtur e cila mund të kaloj pa u vënë re. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Mbretëresha e Shëndetit për të kaluar tani tek sportivja Panorama Sport, kryeartikulli i saj për ditën e sotme, Partizani largon Da Silvën, Tirana do bomber në Kosovë. U njoftua me SMS nga Abilaliaj, ja prapaskenat me fantazistin që mund të shkojë në Uzbekistan. Senegalezi Ba pritet të zvendësoj Hasanin, Ahmataj organik e brisht. Silvino merr pasaport shqiptare, FSHF nderon kombëtaren. Topi Art, Rapaj dhe Doçi, më të mirët e vitit 2023. Vlerësimi, Orges Shej bën dopjet, sërish trajneri më i mirë. Vllaznia pa krah ndaj Skënderbeut, Smaili dhe Hakaj mungojnë në momentin më të mirë, Gvozdenovic bën mbledhje në Korç. Kapiteni Karakaçi Elbasani e kalon Bylisin. Shorti i Championsit, qajnë italianet, Interi peshkon Atletikon. Zëvendës presidenti Zaneti shmangëm favoritët, por nuk ka ekipe të leta. Kaos te Kuqeblut, Barça sfidon Napolin, Laporta kërcënon Ksavin. Bayern Lazio, hysaj kundër Neuerit, portieri janë kocke fort. Liga Europës, Milani përball Ren, Barezi duel pa llogari. Tronditet Reali, gjunjët e thyer bëhen 3, Alaba mbyll sezonin. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama Sport për të lexuar edhe një herë titujt e Panoramës. Kryeartikulli i kësaj gazete për sot, shpronësimet, masa e kompensimit, lista me pronarët që përfitojnë. Fondi, protestat masive dhe të shtuara në harkun e më shumë se një viti kundër ndërtimit të rrugës Tuman Kashar, kanë bërë që qeveria të dyfishoj masën e kompensimit për banorët e prekur. Me një vendim të Këshillit të Ministrave, 485 banor, shtëpit e tokat e të cilve preken nga projekti, do të përfitojnë mesatarisht 2.3 herë më shumë. Gazeta Panorama publikon emrat e përfituesve bashkë me vlerën monetare për secilin. Në faqen 11 lexoni më shumë. SPAK, një hap larg arrestimit të Berishës, miratohet me 6 vota dhënia e autorizimit, që ndodhi në 4 orë debat në mbledhjen e Këshillit. Ali Beaj bashkon votat me Partinë Socialiste, pas 21 dhjetorit, SPAK vendos për formën e arrestit.
Opozita rrethon kuvendin, Lubonja duan eliminimin politik të Berishës. Kuvendi I hoqi imunitetin, Berisha mesazh Ramës, të ka ardhur fundi, gjej Vrimmiu ku të futesh. Opozita të enten protest para parlamentit, ndërsa më 27 dhjetor të gjykata e lartë. Ty mueset, deri në 60 ditë për jashtim, nis ndëshkimi I deputetve. Situata ekonomike, sejko mbrojtja më e mirë e fuqis blerse të familjeve. Ishë krye gardisti, kujtimet e peqit në varimin e Mehmetit, mungoi e shoqja, Fiqreti. Në fillim I bindi që tu merte votat, e më pas I arrestoi. Kurthi e në verit për grupin e deputetve opozitar, më 1946. Eliminimi opozitës së parë shqiptare nga profesor doktor Elmas Leci. Në rubrikën e opinioneve, një shtytje për zjerimin nga Ditmir Bushati. Tjetër opinion, furtuna represive e diktatorit për të ndalur opozitën nga ndriçim kulla. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës Panorama, me cilën kemi përfunduar pasyrën e shtypit të ditës.